deri paralizi. Po leu se nuk e do vetë ti primit se do të çojmë pas presidentit. Prokuroria po se bën vetë analizë. Prokuroria deri dje të shtresës së asfaltit. Të lutem, o Beli, bën shtresën e asfaltit. Deri dje se ka konflikt interesi. Deri dje. Të njëjtën gjë po thoni dhe prenci dhe burimi. Deri dje prokuroria ka qenë e centralizuar. Jo, jo, asnjëherë jo. Çdo prokuror me iniciativë i vetë prangat kujdo. Çdo prokuror nuk mundet të nxjerrë asnjë shkresë arrestimi pa e miratuar titullarin. Absolutisht gabon. Ligji është i tjerë. Ja ta shpjegoj se ka çfarë. Po jo, nuk ka shpjegoj, po si po gënjen, dhe po gënjen në mënyrë publike. Po gënjen ti. Po gënjen sepse deri dje nuk ditë asnjë shkresë pa shkresën e titullarit. Absolutisht gabon. E gabon. Tani, ligji është bërë, shiko se dëgjoj kolektet tu tani edhe mos bëjt gjerë t'ila. Se është turp, se dëgjojnë ata dhe... Kush ato kolekt tu për ato vilat dhe ato trashin e asfaltit? Qa të thush? Për qa e tu folde tani, për lemon atë rrët i drejtësi. Për qa të thush, për qa të thush, ja punoj ishtë policie dhe arrim të penalizosh. Për dhe prokurori. Gjithë organizatë e policisë për një prasë. Ti e lidhe këtë punë. Unë të thash ka pas të drejtë, ka pas muzikë. Bërëve primin tjetër që akoma, prokurori ka pas të drejtë. Çdo prokuror ka pas drejtë me jetuar. Asnjë prokuror nuk ka patur të drejtë ta hetë. Kush ta ka thënë më? Kush ta ka thënë? Se kush ta ka thënë më këtë? Dosjen e hip të shefit. Kush ta ka thënë? Pra se ishte centralizuar. Tani po. Po e ka pas ligjin. Tani po. Heti kryesisht o zotëri. Jo, kryesisht, gjithmonë kryesisht është prokuroria, po jo prokurori. Prokurori më zotëri, çfarë? Prokuroria zotëri. Dhe ka qenë ligji mbi prokurorinë, një prokurori zotëri. Nuk e shpinte në gjyq asnjë organi gjyqës së timit. Ka bërë shumë rallari, titullari. Dhe kjo ka qenë në një moment, se donte të ndërtojë ja ja, do të bëjë pak sa të tjerë. Prokurori që mos është ka pacienca, çfarë do të tash me ligjëri, tash me ligjëri. Kur? Prokurori është ai. Po jo, nuk e ka fut po bëj. Vinjet tani. Po ti, ti është po bëti, po vinjet. Ti je mashtrues origjinal më vani këtu tani. Për të qenë korrekt në profesorin tim. Po gjori nxjerr urdhën e urdhën. Po gjinjen. Me shkresë për të qenë prokurori, bile prokurori. Harin deri aq. Futesh sa të manipuloj opinionin me një ligj të gjithë pa preshtim e din deri dje. Prokurori operonte në përmjet titullarit sepse ishte organ centralizuar. Ajo që është bërë ndryshimi më kërë po shërë zirë. Jem në thotë, kanë që si ka qënë, po jem në thotë si ka qënë. Prokurori që është e së nëzirë. Përse urdhër? Edhe dje. Kush është pinë e gjukatë? Po ku e pa? Kush është pikë për cilësa thotë ti? Jo, kush i thotë për kalu gjykat? Jo, s'është pikë për cilësa. Jo. Do ti tani. Ka qenë në centrin e qeverisë, shkon me shkes për cilësa. Dhe miratim në veprës penale miratonte. Ne tregoj pak si ka funksionuar kjo. Jo, tani. Tani nuk është kështu. Po jo, tani është gabon. Tani prokurori vetë për të dhënë. Ne ka vetëm një gjë që dua të them. Edhe nëse gënjen, tani mos e të shoh prokurori të futi burrën me zë zorën rrugur. Le të gënjej, nëse gënjen ne. Po tani me ligjërinë. Jo, mor zotëri. Është me ligjërinë tani. Po jo, ke me ligjërinë. Prokurori të shpijen gjyq. Atëre jo. Ja ti shikojmë të dimë qëllit tani. Ata të gjemë se të funksionon? Po jo, vëtë këtë pretë një ti. Prokurori ka qenë. Ok, sa që të thonit, kalit e burimi sa që thonit. Bërë, se të përë qëtetarë. Bërë, prinqin. Po, mëse më dipunë në liqin tani. Ti me jetë të engarkesës. Unë të kuptoj. Çfarë kërkese? Po, të kuptoj. Çfarë kërkese? Sepse sepse ke kërkesa emocionale. Po, çfarë kërkese? Ti je këta se këta. Kur dështoni, kur dështoni gjithë këta nga kërkesa personale. Jo. Po e pranoj nga kërkesa. Po, ata po mund të mos ta kalonin në një debat vetëm një herë tjetër, sepse do fisni vetëm një. Kur ke punuar me drejtësinë, di që favoris paska pas drejt. Unë kur kam punuar, të lutem. Atëre ti zoti ke bërë shkollë polici, okay? Po, e kam bërë. Po, pastaj ke bërë juridikun. Po. Unë kam bërë inxhinier ndërtimit dhe pastaj kam bërë juridikun. Do diplomën time dhe juridikun? Ku ke punuar? Ore zoti, do diplomën time dhe juridikun? Ku ke punuar, o Ben? Ore ti, ku ke punuar me shpërdese? Në drejtësisë. Asnjëherë, polici ke punuar. Po, pra polici. Po, më bjullë gojë pra atër, mos verë në argumentin pse ti që në kemi avancuar së mundë. Ore bjullë ti pra të regojë. Bile darin dhe një arin që në në metër që në metër dhe asërë. Me qëtësi, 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 me Mua vjen mirë që kolektor tu. Ka mundsi ti dëgjoj para vetë të tjerë. Do të gjej diplomën para surati në këtë moment. Po flasim për diplomën sa gris do. Po gresi para ta dimë. Ju lutem a mund ta mund ti dëgjoj të shkruaj të tjerë. Politika, politika di që ta kanë gris diplomën. Ti nuk e ke. E mban mend që ta kanë grisur. Mua ka grisur diplomën. Po, të dita kanë grisur diplomën. Çfarë thua? Atëherë kur vajte për inspektim. Çfarë thua? A si mban mend ti? Çfarë thua? Tani do ta ndërpresim. Tani do ta ndërpresim. I grisë të dy diplomat e njëri tjetrit na mjafton. Burimi të dëgjoj.